presin vetëm nga fonde, vetëm nga financime, për duhet vetë ata të arrin të gjenerojnë të ardhura për vetën e tyre në mënyrë tillë që mos kemi më pasaj atë që ka ndodhur në dom, që një artist e lën pasionin e tij dhe merret me një profesion që s'ka të bëj fare me atë për çka ai ka studiuar. Është e vështirë, por kemi patur shumë raste suksesi dhe persona të cilët i kanë kushtuar shumë vëmendje pjesës digitalizimit, punës tyre, pjesës se si e paraqesin punën e tyre ndaj audiencës, që është kurimi i imazhit të shumë i rëndësishëm sot, dhe në çdo sektor industria krijuese është shumë e rëndësishme, sepse sot çdo sektor shet imazhin. Në më thënë mënyrën se si ti paraqitesh, se si ti tregon një storytelling mbi çka po mbi supermarketin tënde dhe këtë industria krijuese ndihmon që të zhvillohet. A mund të më thuash? Okej, jemi okej. A mund të më thuash sa ente kanë kaluar nga Destili në gjithë këto vite? Ke një numër, ke një? Po, ne kemi që në 2019-ën kemi tre programe kryesore për supermarketin. Academy of Women Entrepreneur është një program i mbështetur nga ambasada amerikane, i cili do të zhvillohet këtë vit për vitin e tretë. Ka fokus femrat në supermarket. Tech Boost, që është një program për biznese të cilat kanë fokus teknologjinë në bashkëpunim me Spring dhe EFSA, si dhe StayNet, një program këshillimi karriere për industrit krijuese i financuar nga Goethe Institute. Në të treja këto programe, ne kemi kaluar diku rrethemi të 80 startupe, të cilat absolutisht jo të gjitha kanë pas mundësi të vazhdojnë rrugtimin e tyre, por disa prej tyre janë sot me shumë krenari edhe në pjesë e realiteteve më të vogla që zhvillohen edhe brenda Destilit. Pra, për te i programit, ne jemi munduar të japim dhe një follow-up, duke i mundësuar një hapësirë, duke i mundësuar vizibilitet, duke i mundësuar një platform, e cila për ne ka qenë e vështirë të ngrihej, por që shpresoj me një urit që ne kemi krijuar deri në sot të ndihmojmë ata që të jenë qëndrueshëm. Si ata shohet dikush? Vjen ke dera, keni një portal? Cifra, që kemi bërë, si i kemi shërbimet online, si i kemi sot drejtuesit e automjeteve, sa sensibilizuar janë ata dhe mbi të gjitha çfarë po bëjmë për transportin. Dhe unë do desha që ti thoje disa fjalë edhe për transportin e gjelbër, sidomos atë urban dhe ndër qytetas. Faleminderit, faleminderit. Natyrisht nuk është lehtë të flasësh për shumë punë në shumë pak kohë dhe duhet të jesh shumë konciz me ju, sepse vlerësohet koha dhe vlerësohet dhe fjala e tjerëve që do të jenë pas meje. Ajo që dua të them është që me një sy të parë transporti në shërbimet e transportit rrugor, pra në DPSHTR, automotorizimi i një vendi, shpesh ngatrohet dhe kujtohet si një aferë patentash apo targash, apo ca makinash, apo kolaudimi. Në fakt nuk është kështu. Misioni, po dhe vizioni jonë, është për një qëllim që është interesi publik dhe që është rritja e cilësisë jetës qytetarëve, lehtësimi i jetës qytetarëve, integrimi, që është shumë e rëndësishme, ta theksojmë dhe siguria. Marë tani disa copëza dhe nga fjala e parafolësve, edhe e Gledit, edhe e ministres, edhe ministres turizmit, po dhe në përgjithsi, të hënën e në shkruajmë, ministrë në shkruan me homologun Gjerman marveshe në njohes të plot të lejë drejtimin shqiptar me Gjermanin. Kjo në tre vite pas asaj me Italinë, që ishte një rinovim jo i letë, ishte thuaj se si marveshe e plot, dhe me Greqinë, pra tre vëndet të bashkimit Europian, marveshe cilat nuk do të ishën të mundura, në rase nuk do të ishën bërë reformat, në rase nuk do të ishën bërë gjithë shka që është bërë në tre vite dhe fundit, rritja besushmërisë shërbimit, rritja besushmërisë kualifikimeve, investimet, transformimi total, ndrimi i imazhit të DPSHTR-s, pra të automotorizimit shqiptar dhe në radhë parë, pra rritja e cilësisë së këtyre shërbimeve që ofrohen. Kjo besushmëri, kjo rritje e kredibilitetit të automotorizimit shqiptar ka bërë dhe që ky integrim faktik e europian, ky është një certifikim faktik i homologëve tanë europian për
dokumentat që ne lëshojmë, për shërbimet që ne ofrojmë, për kualifikimet që ne monitorojmë dhe certifikojmë pra, dhe është një krenari e madhe për ne, dhe kjo ndo të hënën. Më tutje flasim si të barabart në tavolina tona me FIA, tashmë për krastën në Elbasan, për një pistë të cila dhe certifikuar për gara deri dhe të nivelit Formula 1, naturisht më tej lobimi, tregu, sponsorët do të vendosin pjesën tjetër, por aty do të kemi tempullin ton të sigurisë rrugore dhe të edukimit, do të kemi qendrën e re të shërbimeve multifunksionale, me qendër të re kolaudimi, me qendër të re natyrisht drejtorisë rajonale të Elbasanit, e cila nuk është vetëm për Elbasanin. Për 20 minuta mund të jemi nga Tirana në këtë qendër të re, saç merr koha për të shkuar në Prez, pra arriten mundësit për të pasur një qarkullim më të madh dhe një akses më të madh për këto shërbime. Kemi punuar shumë me online-in, nuk duhet i bje, natyrisht shumë shkurt, pra gjitho ndryshime të arritura, na bëjnë që të reflektojmë ndërkohë, sepse ky numër i jashtëzakonshëm, kthehem prapë tek ministra, i lëvizjes në rrugë, pra me rrota, dhe unë si avokati i lëvizjes me rrota në kuptimin e gjithë përdoruesve, po e gjithë subjekteve që punojnë me këto mjete, reflektojmë dhe ndërtojmë mbi këtë se me thënë, mbi këtë punë që bëjmë politika tona për vitet që vijnë dhe për të ardhmen shumë të afërt. Për të thënë me pak fjalë, kemi nga viti 2012 dhe në vitin 2021 një buxhet të nxjerrë, pra një shpenzim të bërë nga familjet shqiptare, nga përdorusit shqiptare, nga subjektet dhe nga gjithë ata që përdorin automjetet, të një fondit rreth 2.3 miliard euro. Pra në më tutje do ngelen pa ujë, do humbin bujqësinë e tyre. Procesi i marrjes kërkoi të gjitha rezervuarëve të vegjël dhe vënien në funksionim tyre për vaditje. E kuptoi shumë mirë për nevojën edhe të eksporteve të produkteve të ujrave tona të brendshme, po patjetër. Po ama ne këto vepra i kemi patur për vaditje dhe duhet të jenë për vaditje. Në qoftë se funksionojnë tani do funksionojnë nesër, do duhen nesër. Është themelore që duhen nesër. Lutem bën duhet i mbaroj këto gjëra. Së katërti, së katërti, plan kombëtar që mbron burimet ujore nën toksore nga puset e skema tjera vaditje. E kemi problem këtë punën e puseve. E kanë gjithë këtu. Vadizim e puse pjesa më e madhe. Dhe kanë një shqetësim shumë të madh. Kripra që dalin nga poshtë sipër. Po edhe varfërinë e burimeve ujore nën toksore. Na duhet i plan menaxhimi se nuk mund të vazhdojmë më me puse që natyrisht nuk ndihmojnë bujqësin, e dëmtojnë bujqësin. Lutem përmbledhje Arion. Po e përmbledh. Kemi shumë të ftuar fermerë që duhet të thonë fjalën, opinionin, dëgjojmë ndihmën e tyre. Tek prodhimi që është e tretë. Na ka dhënë para tregu, kërkesa e tij. Norma e fitimit, e shpejt dhe naturisht, e lartë disa herë. Tregu po na zhbën në rajonalizimin. E marë fort me rajonalizimin, po praktikisht na ka dështuar. Nevoja për produkte që lidhen me sigurinë kombëtare, drithrat, është themelore. Ekuilibër i ri që garanton edhe kultivimin, po edhe qarkullimin e kulturave për të mbrojtur tokën, na duhet me se zbën. Për shtatje të cikleve të prodhimit me ndryshimet klimatike, ja ku i keni, pyetini. E kapin dot hershmërinë. E përcaktojnë dot se kur duhet dalin herët apo kur duhet dalin vonë dhe kanë çmime më të mira për to. Na lejo të pyesim. Shiko Ben, unë me thënë drejtë dëgjova deri tani i pranoj edhe lavdrimet, po do doja që të ndanim ca shqetësime që duhet na bëjnë ne të ndryshojmë. E di pse? Sepse vitin tjetër do jetë shumë vonë. Do jetë shumë vonë. Po ja u them unë që do jetë shumë vonë. Pyetin njëri pas tjetrit, ja ku i keni, këtu i keni. Gjithë me radhë. Pyetin. Po do jetë vonë. Do jetë vonë për Partinë Socialiste, po do jetë vonë për bujqësinë mbi të gjitha. Pra, po propozoj një studim kombëtar për ndryshimet e klimës, për shtatje cikleve të mbjelljeve, shërbimeve, plerimit, vaditje për të kapur hershmërinë dhe vonshmërinë, edhe çmimet natyrisht. Kostifikim prodhimit sipas kulturave. Është i kërkesë e gjithë buqve që janë këtu, që duhet me pa tjetër. Ne kemi një kosto të tyrëmër që mos abuzojnë një kategori njerëzish, që ne edhe si politikan i lëftojmë shumë, i mbrojmë shumë, i favorizojmë shumë, po që naturisht,
janë në kuriz. Janë në kuriz. Tani ti do që më mos flas. Po s'ka ndodhur që nga 1990 ben nuk ka ndodhur kjo gjë. Dhe e treta, mbështetje me buxhete, mbështetje buxhetore ekstra për prodhimet e produkteve strategjike, siç ishin edhe ato të dritrave. Tani po të them edhe këtë punë e taksave, me që kom par i miku im morin telefon e më tha, ore jemi në hallë shumë të madh. Jemi në siklet shumë të madh. Dua të blej ca moll në Vranisht, po s'di si ti sjell nga Vranishti e këtej. Pse i thash? Po kam i hallë shumë të madh më vlada se s'pres dot faturë. Tha. Duket sigur po shkoje po bleja ashash. Edhe jo moll Vranishti. Prandaj po them këtë punën e taksave që është themelore. Dhe po e mbyll ta. Me që doni që ta mbyll. Jo, doja që mbas qështë të gjonin vejipin e mollëve realishtë, të nga thotë se si i transporton, si i bën, a ka në i vështirësi. Pra, so që i flasim, kemi një regjim fiskal kaotik të pa që ndrushëm, naturisht e rritës Kosova. Êshtë këshu Alban, a bë, në 2015 në vërtet në një ullëm të gjitha ato taksë. Altini që ishe ullër aty e ishtë produkt i një iniciative të Komisionit Ekonomista asaj kohë, dhe në atyrysh si Altini janë edhe dhjetra tjerë sot, për të mos thënë qindra të tjerë sot. Por, pësuam një regres në 2019-ën. Sot që i flasim kemi një regjim fiskal që me thënë drejtën nuk e do fshatin. Ha? Që ta themi si që kemi. Diku kemi tarifa doganore zero, diku kemi tarifa doganore të rritura. Diku kemi të vëshë zero, diku kemi të vëshë 10%, diku kemi 6%, diku kemi 20%. Dhe naturisht, ky regjimi fiskal që kemi, si jep mundësi buqve, jo vetëm prodhojmë, po mbi të gjitha, të rrisim vlerën e shtuar. Pse? Sepse për punuesit s'ka asnjë lloj interesi të humbi 20 lek në çdo 100 lek prodhim. Dhe ky është një problem shumë i madh. Dhe bashkëmoshatarëve të mi, jam shumë dakord dhe me zotrin që foli dhe me zonjën ministre. Unë punoj si rekrutuese tek burimet njerëzore dhe është një problem i cili haset çdo ditë. Për të rinjt që mbarojnë shkollën, nuk din ku të orientohen, vende pune ka pa fund, por është mungesa informacioni që çdo i ri ka për vendet e punës të cilat janë vakante. Dhe unë në perceptimin tim, mendoj një sugjerim që do ishte shumë i favorshëm si këshillimi i karrierës. Mendoj se këshillimi i karrierës duhet të fillojë që në gjimnaze, sepse që në momentin që ne vendosim se çfarë dege duam të studiojmë, aty fillon dhe hapi më i rëndësishëm për të ardhmen tonë. Dhe mendoj se është shumë e vlefshme që ne të orientohemi nga njerëz profesionist për tregun e punës. Dhe kështu do të bëjmë zgjedhjet e duhura. Gjithashtu një pikë shumë e rëndësishme është dhe bashkëpunimi që duhet të bëjë vetë qeveria me universitetet, si private dhe shtetërore, si dhe me bizneset, që duke qenë në bankat e shkollës, ne mund të kemi praktikë.